الله جل جلاله قال نجابه شكون هذا نجابه بوت هذا ان اول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين انا كم نو عندنا عبادات سبين فار في عبادات لما نير تساكتوار تسلت عبادات يا كم ذو من حج بارد متم جابة اذا كتر كن نقبان فمار فراسيس من يكو في يكو هذا شكا من دون يرد پر شكا كسا او الله ني تداشر دد وين ديتا پر تسلت ناكا سنگو قرآن الكريم ناكا سنگو محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم دد وين ديتا من probleme دد وين ديتا من ديتا do të vinë dita me problemet më ojat erta si dalga arsinës natës mregu njerëzit do të mundohen dheri ku do të shkojnë larkë do të shkojnë aqë larkë sa që do të mundohen me dhefën dëmek me agjet një ibadetet Allahut një zavendësim i cili për to do të jetë ndoshta maj madhë maj dobishëm e dheri ku musliman do të prishën do të avojnë edhe këta krasim me një ibadet për ibadeteve të cilin Allahut ta është i pajtum e ndrishe jo, ato do të dojnë me zavendësu ata. Që do të dojnë për shembol? Se që për shembol që do të dojnë? Ej, haji, sa kushton? Për në haji, sa pare du të me vanë? Po me rrugë, me rrugë, me aeroplane, me hotele, me haje, me hedije, me shkua me ardhë, një 5.000 markë, po, 5.000 markë për në haji. Që së do të dojnë njërëzit? 5.000 markë. Tone do të bazohen me një qëtër dhe mësojnë për shembol. Në shfarë situate jemi tash, halan haqë përshkojnë. Populata ajo në shfarë gjendje ekonomike, edhe politike ashtë në dëpët, ato halan përshkojnë qabën. Leo vla, le qabën, dërdhe ato pare me një qëtër bugjet, prej bugjetëve për të cilin ka nevoj. A ban që tash, vladhe jemi dashur, me të spjegu, apo me të pit, një pitje shumë thjesht, në përmet të cilës të orientosh, se ka kja është për një meqës në e vërtetë dhe për një meqës njëzit me ndojnë, edhe sa ato e kanë gabim kër me ndojnë kështu. Sa haji prej Macedonijës si vetë janë konë haqë në haqën që i kaloj, janë konë 1.000 vetë, sa pare bojnë këto, ka 5.000 markë, këto bojnë 5 milion marka, 30 ditë, 30 ditë punë 5 milion markë e kanë hargju populata ajo që ka kanë qenë haqë si vetë, në regullë. Sa vlazër me grave, me qika dhe me familje si vetë kanë qenë vetëm 0%. Kanë qenë 500.000 vizitus të popullit tonë. 500.000 vizitus. Kanë një markë sa bëjnë të pare? Kanë një markë bëjnë 500.000 markë. Ka vetë bëjnë 5 milion markë. Ka vetë markë. Kanë një markë sa bëjnë 50 milion marka. Ti cëllit fëndë kemi hupë. Cëlla anë kishë pas me e forcu për bugjetin e nevojave tona ma shumë. Pa ato që kanë qenë në detet e Turqisë, pa ato që kanë qenë në përbonja, pa ato që kanë qenë në për detna tjerë, ato që kanë bëse faja tjera.